Unë nëse shqeqojmë, unë kjo mund shqeqojt prej prizmave të ndryshme. Pikës pare në duhet ta kemi parasysh që sot në tregjet botnore, litiumi ka një rëndësi shumë të madhe për prodhimin e automobilave elektrik, edhe ne jemi të vetëdijshëm besoj edhe për konkurrencën cilën është duke e bë Kina në këtë aspekt. Në konkurencën pra me automobile elektrike dhe kemi në anën tjetër litiumi ka rëndësi shumë të madhe edhe në transformimin energjetik dhe ambiental të Evropës, pra për largimin e automobilave të kanë qenë deri tash me derivate. Edhe tash këtu ka qenë realisht shfrytëzimi i litiumit është ndërlidhur edhe me konkurrencën në mes perëndimit dhe Kinës për të vënë, domethënë, kontroll mbi këto resurse. Në këtë rast Serbia bëri një hap, unë mendoj shumë të mençur, që vendosi që ta bëj, domethënë që këto rezerva t'i vë në disponim të Bashkimit Evropian, mirë po përfitimet e saj ekonomike do të jenë të mëdha, me qenë se një prej kërkesave të Serbisë është që jo vetëm të eksploatohet litiumi, mirë po edhe që të ndërlidhun me këtë të jetë edhe pjesa e prodhimtarisë së baterive, po ndoshta edhe vetë automjeteve elektrike. Në anën tjetër, ne duhet ta kemi parasysh që 20% rezervave të litiumit në krejt Evropën, me sa e di unë, janë të koncentruara Në Serbi. në këtë minjer. Në Serbi ka pas protesta kundër shfrytëzimit të litiumit, me qenë se gjatë eksploatimit të tij prodhohen edhe materie po e quajmë radioaktive, cilat pastaj duhet të izolohen, edhe këtu ka një protestë, domethënë edhe të madhe të shprehur atje nga qarqet civile, e cilat nuk e përkrajnë këtë për shkaqe ambientale.